Do të ashtu të shikues. Në festivalin e parë të këngës në radio televizionin e Kosovës. Çmimi i parë. Pa konfeti. I shkon. Da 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 dam. La Fazani. Shohim pamjet e kronikave të kohës. Është një zjarr apokaliptik, që tenton ashtu i pakontrolluar dhe i çmendur të fshi nga faqja e dheut një nga ikonat më të dallueshme të qytetit. Një zjarr që zgjat pothuaj 2 ditë. Një djegje nga ato që ndryshojnë qytetin. Vetë se ndërtesa e madhe ikonike reziston. Në lagjën Dardania vrejej ai tymi i madh që dilte nga pallati i Rinis, vrejej edhe në komunat përreth Prishtinës sepse ishte një tym tepër i madh. Dhe nuk mund besonim çfarë kishte ndodhur pallatit Rinis. Ishte diçka e paimagjinueshme, ishte shumë e pakapshme se si mund të ketë ndodhur një zgjarr që përfshiu një pjesë të mirë të hapësirës së pallatit Rinis. Ajo djegje e gjatë, sistematike, shkatruse, e shoqëruar ndoshta me një shpërthim të madh në fund, nuk mund t'i lejoj sallës asnjë dëshirë për rrizjim. Për të tentuar një fat të ri. Festival këngë këtu do të duhet të shohin vetëm të çmendurit, duket. Pjesë të Kosovës ende kërcënohen me pasiguri e përplasje etnike. Faza e djegjes, me gjithë zjarret që hidhen aty këtu, duket se ka përfunduar në Kosovë. Dhe pas një shurdhimi të pashmangshëm, koha i ka ardhur rijetësimit. Kjo nuk duket e vështirë, kjo për momentin duket e pamundur. Pallati i Rinis ishte ndërtuar me kontribut vullnetar të qytetarëve të Prishtinës në vitet 70. Ai u konsiderua një monument padhështor, monolit, i bashkëjetesës midis Borës që ishte serb dhe Ramizit që ishte shqiptar, një formë tipike jugoslave. Ndërsa pamja e ndërtesës së pangatrueshme, fati i saj të ishte përgjithmonë pjesë e vijës horizontale të kryeqytetit. Pallati Rinis ma kujton fëmirin time shumë të hareshme dhe shumë të mirë. Kemi shijuar akullorën e parë në ambëltorën e Lida, ambëlsirat e pare kemi shiju në Elida. Kemi parë ndeshën e parë të basketbolit, boksin e kemi parë këtu në këto hapsirat e Pallatit Rinis. Koncertet nga rock bandet të ndryshme të vendeve të rajonit. Do të thotë shumë kush ka kujtime të mëdha me objektet dhe me hapsirat e Pallatit Rinis. Ne marrim një vendim të çmendur që festivalin ta bëjmë në një sallë që ishte djegur plotësisht në fillim të viteve 2000 pas luftës. Pra kjo sallë, gri në të zezë, e papërdorur për më shumë se 20 vjet, e shqyer nga të gjashta anët dhe e mbuluar me një sasi kërcënuese mbeturinash gjithfarë. Ta kjo na u spjegu në mbledhje, çështja e sallës ka qenë këndvendja më e madhe, ta themi. Edhe ideja vetëm se u diskutohej që mund të realizohej jashtë qendrës, jashtë Prishtinës ka qenë për mua e papranueshme. Kështu që kur është propozuar nga drejtori i festivalit, salla e djegur, ka qenë një gjetje interesante. Aty pra ku s'ishte bërë asgjë prej 20 plus vitesh, i tregoja që do të bëhet në parkingun ku i kemi dërguar veturat më herët dhe thonin ajo nuk është e lartë, domethënë sepse njerëzit e kanë parë vetëm pjesën poshtë, vetëm ku kanë hyrë me veturë. Në sallë ende nuk ishte filluar të ndodhte asgjë e dukshme, për t'i dhënë të gjithëve të kuptonin se festivali do zhvillohej realisht. Qëndronte vetëm fjala jon, gjestet, entuziazmi dhe kaq. Domethënë asgjë.
Në mbledhjen e menaxhmentit, shoh fytyra të vëmendshme, përgjithsisht të sjellshme, por dyshuese. Shku me vizitum hapsirat e palatit, i tregova për problemet e salës të puqe, cilat janë se faktikisht na edhe gjatë rrugtimit kemi qenë bashkë për gjitha ato problemet që na kanë ndodhë deri në ditën e fundit realizimit të festivalit. Normal që i tregova që palati i rinis nuk ka buxhet për përkrahje, për ndryshe kapacitete humane, gjithë punëtorët, bashkarisht me punëtorët, ne do të jemi nëse do kush prej si qeveri, komunë, do të përkrashin një event të tillë. Kemi pranu kërkesën prej drejtorit festivalit për një takim. Takimi cili nuk do zgjasë shumë, mirë po ka një rëndësi veçantë. Temë diskutimit ka qenë festivali i këngës. Është me rëndësi shumë të madhe për kryeqytetin që të ketë evenimente të mëdha. Festivali i këngës është një event fantastik i cili do ta ngrit kryeqytetin në një platformë tjetër më të madhe, në një platformë ku e meriton të jetë. Edhe do të bëhet kjo në një set fenomenal, një set fantastik i cili është i ambientuar për brenda pallatit të rinis. Ndoshta mungojnë fjalë për me përshkru momentin ku gjithë shau vendos që projekti do të po realizohej, po jetësohej. Dhe natyrisht që nuk ishte shumë e lehtë, po ishte një përmbushje e asaj çfarë kam ndëruar dhe kam proklamuar që është ditën e parë kur jam bërë drejtori i përgjithshëm RTK-s. Si ide kishte qarkulluar me vite, ishte sa nostalgji për një të kalume që u ndërpre dhunshëm në mesin e viteve të 90-të të shekullit të kaluar, aq edhe dëshire vullnet për ta kthyer, jo vetëm kuptimin e një trashëgimie që duhet të ruhet e të vazhdojmë tutje, por edhe me një emocion shtetëror që kërkon të promovim tutje të Kosovës përmes skenës Eurovisionit. Ndërkohë është shkurt. Takimi i parë me skenografet e radiotelevizionit Kosovës, Shqipe Kamberi dhe Rudina Gjaferi, nuk shkon shkëlqyer. Nuk shkoj shkëlqyer se drejtori festivalit kërkon të një skenë shumë të madhe. Ne e dinim që mundemi ta bëjmë, po jo në ato përmasa që i kërkon të ai. Në fakt, përballjen e pare kemi pas me te, kur na ka thënë vajza, do ta bëni mirë se do e japim dikuj tjetër. Ideja jonë ka qenë që me bo krejt diçka tjetër, diçka fluide, diçka floating në prej tavanit që vjen të poshtë, ndërsa ideja e drejtorit festivalit ka qenë jo du diçka statike, madhështore, që kur vjen publiku me mu mahnit, nuk ta përkonin idet, dhe aty pas disa balafaqimeve që i patëm jo të mira, gjithmonë me tonalitetet e larta, duke dalë i shgënjym prej zyrës sonë, së skenografeve, e shë një pun timen të voglën, që ai pequn instalacion, po unë e qësi një vej për artit, cilën i kryoj unë ka disa vite, dhe tha kjo është. Edhe ka orda e pjesa kur na odosh më njëftu me stafin e RTK-s, me fillu e bisedimet, cilat jenë kërkesat përveç vizatimeve, se me gjithat në vizatim nuk mund në gjithë shka me u përshkëru. Kemi dosh me po cila është ideja saksisht, qka duhet, qka pritet realisht në realizu prej njëve. Me drejtorin artistik e muzikor të festivalit, Florent Voshnjakun, u takuam në një nga baret e njohura të qendrës së qytetit. Më pari kisha dërguar një mesazh të shkruar, ku e ftoi atë ishte drejtor muzikori festivalit të parë të këngës, dhe pas çdo minute që nuk merrja një përgjigje, e bindja veten se isha duke pritur një refuzim të sjellshëm, ndoshta edhe një moskthim përgjigjeje. E kum shikuar një herë atë mesazh, e kum lexuar një herë, kum lexuar edhe herën e dytë, me qenë i sigurt se çka ka me i thonë njerit. Po mendoj, kërën ka ardha e mesaj, e ku në kuptu që kjo pun, po fillon me një seriositet. Nuk është me diçka veç dëshirë, ose një vullnet, po është me të vërtet një seriositet në drejtimin se ka duhet me shkuaj festival.
ne fillojmë punën. Do me thënë, në një tabel në mur, u hodhën të gjitha kërkesat për realizimin e festivalit. Sa erë që shkoja në zyre shihja. Që nga koha e akordeve të Kosovës, televizioni nuk ishte realizuar një aktivitet të përmasave të tilla. Festivali Akordet të Kosovës ka pas një nam të madhe në Jugoslavi, sepse ka prezentu këngë të mrekullueshme perla. Po, akordet lindën 10 vite pas Sanremos. Dhe më duket një vit pas këngës në radio televizionin shqiptar. Kështu që ishte një kombinim i këtyre këngëve dhe huazim ndërsa të këngëve. Atër ka qenë një atmosferë fenomenale. Akordet ishin një fest e madhe, se për të gjithë kishin dëshirë për të përqevë. Mirë për mundësit nuk e egzistoni, sepse vetëm Radio Prishtina ka transmitu fillim. Tek më vonë ka fillu edhe Radio Televizion i Prishtinës. Salë nuk ishim, sala vogël ishte teatrit, e pallatit rinis akoma më e vogël. Kështu të dëshira për të përqevë ishte shumë e madhe. Që nga vitin 1991, autoritetet sërbe i mbyllën të gjitha institucionet shqiptare. Atët me televizion, me rilindje, me të gjitha. Mirë po, vullneti i madhë i disa artistëve dhe kompozitorëve vazhduan edhe 5 vjetë të majnë të mbajnë akordet e Kosovës. Mirë po, nuk i kishin atë fuqinë e madhe që i kishin më herët, nuk mund të gjithmonë fshetas të organizojsh diçka. Kështu që me 95 u ndërprej. Nga të gjitha anët, me të drejtë, vinin pikpyetje dhe shprehje të mosbesimit të arsyeshëm. Me këdo që kam biseduar të dabojmë në salën e djegur, kanë qenë shumë skeptik se mund të bëhet aty festivali i parë i këngës në RTK. Në momentin e parë kur ndeshësh me atë hapësirë, ti thu nuk është e mundshme me bëhë të diçka. 90% kanë qenë dilema se ajo nuk do të mbahet aty dhe 10% do të gjejmë një hapësirë tjetër. I thashë nuk realizohet aty. Kjo nuk vjen vete, është e pa mundur. Djalosh jo është të fantazu tepër, po në vërtet ndodhi edhe ma shumë se që i pritëm. Kryetari i komunës së Prishtinës është arkitekt. Pas disa takimeve dhe negociatave jo pak të lodhshme me të, ai dhe grupi mbritën në sallë. Nuk e di kur kishte qenë aty për herë të fundit. Do të kisha shumë dëshirë t'i përshkruaja se çfarë do të ndodhte atje. Por me thënë të drejtën nuk mundja, sepse ai duhej fillimisht të jepte lejen, më pas të ndihmonte që investimi i Ministrisë së Kulturës për financimin e festivalit të mos shkonte për dreq. Intensitet më të lartë, kemi fillu me i largu mbeturinat, ka qenë pikërësht për arsyen mandena se do të organizohet festivali i këngës. Sala nuk ishte pastruar me vitet e tëra, do të thotë 20 e sa vite nuk është pastruar asnjëherë. Dhe momentin kur është vrejtur pastrime, kemi gjuruar me vazhdimësi dhe nuk mund që besonim syve se qëfar përshinim. Vera ishte në më të nxehtën e vetë, dhe me gjithë marveshjet prej gentlemanësh që sala do të ndryshon të një ditë, e vetëmja gjë që mund të bënim ne për momentin, ishte të vazhdonim punën për përzgjedhjen e këngëve. I kemi shiku këngë të cilat kanë ardhë. Kanë qenë dikon 20 këngë, 21 këngë, të cilat kanë qenë në aplikim. Jemi mbledhë në një zyre të vogël në Radio Televizionin e Kosovës me Labin dhe me Hakim. Po ashtu kemi pas dritën, e cila ka mbajt një proces verbal. Fillimisht i kemi ndëgju krejt këngët, krejt prej fillimit deri në fund. Disa këngë kemi zgjedh në vot unanime për mu pranu apo për me mu largu, se ka pas muzikë popullore, për shambull. Ishtë një moment kur i dëgjonim këngët bashkë me Florentin dhe me Labin edhe ishim pëthuj se krejt një zëri në shumë pika, po kishte këngë që po thëmë kushtimisht nuk pajtoheshim edhe thëshim, okej, mos për jymë dikujt në hakt. Dhe mandej kemi arrit në numrin 18 që kemi mendu kjo është numri i këngëve të cilat duhet me marrë pjesë në festival.
emailit zyrtar ku i kërkoi policisë së Kosovës të fliste me ne për një plan operacional. Mos harojmë, jemi në shtator, flasim për fundin e tetorit. I marim një përgjigje të sjellshme, ku thonë se për momentin situata e sigurisë Mitrovicë nuk u jepte mundësi të merreshin seriozisht me një shfaqje artistike. Ishte e pamundur të koordinonim një takim me krerët e policisë, sepse ishte koha kur tensionet ishin të mëdha në veri të Mitrovicës, në veri të Kosovës. Me gjithë interesimin dhe përpjekjet e vazhdueshme për të caktuar një takim me krerët e policisë, ai nuk u bë i mundur deri në fund të shtatorit. Në sallën e djegur sapo ka hyrë ndërmarrja banesore. Është një çlirim shumë i madh. Sidoqoftë, çatia vazhdon të rrjedh. Në hapësirën e përdorur për parking, krijohen pellgje të mëdha me ujë. Aty do të ndërtohet skena. Aty duhet bëhet art në më pak se 2 muaj. Ne kemi një shqetësim shumë të madh. Nga dita e parë, Adi ka pasur një kërkesë, lutem, ma hap telefonin. Mui me thonë që mu, personalisht, dhe të këja, më kanë thirë gjdo 5 herë në ditë, po më nëjë. Dhe më thonë, ka pas jashtëzakonisht shumë kërkesa, nga rjedhja ujit në kulm, deri te problemet ma të vogla, cilat u konë izolimi, dyrve, përshkak zërimit, ka qenë, prapo thëmë, mjaft intenzive. Ideja që me mujt me intervenu sa ma shpejt dhe me mbyllë ato qështje, ishte, që me thonë, prioriteti joni. Me gjithë dëshirën e madhe, edhe të përtiturat, fillimi i punës duket i ngadalt. Entuziazmi nuk mjafton, po ashtu telefonatat e vazhdueshme, ditën edhe natën. Inxhinierët e statikës japin një lloj leje për sigurinë e tribunave, por ata shfaqin shqetësim për numrin e njerëzve që do të ulen në to. Kështu që qëllimi ynë është të ulim 350 shikues në një tribunë. Arkitektja e ndërmarrjes banesore, Linda, shumë e sjellshme. Me gjithë ndihmën e jashtëzakonshme që jep, nuk tërhiqet. Është kokfort. Kemi nevojë për siguri, thot. Pra do të duhet të vendosim trupa drusor shtesë që të mbajnë tribunën në mënyrë fare të sigurt. Duhen të paktën 8 cop. Linda ka qenë përgjegjëse për mbikëqyrjen e punëve në aspektin e arkitekturës dhe të inxhinierisë. U kon personi i parë që tha nuk bën me vazhdu aty në sallë për shkak se tribinat në aspektin statik kanë probleme. Ministri i pylltarisë Faton Peci, për gëzimin tim të madh, i përgjigjet mesazhit që i dërgoi Darkën e vonë. Na duhen trupa drusor, siç lidhe ka me festivalin, por për festivalin, thot ai, do ta bëjmë të mundur. Dhe ndërkohë, mëngjesin tjetër, 8 trupa drusor të mëdhenj i gjejmë të vendosur në hyrje të parkingut. Në zyrën e skenografeve, ka paqe për skenografin. Ajo është zgjedhur. Portreti me dantel po merë formë. Momentin kur unë edhe Shqipja undojmë të knoqura me paternin edhe lidhshmërin e paternit klopave me të boka skenës, ja dërguam porosin audit me verzionin final. Edhe di që veç e kemi marrë një përgjigje me të mëdha nuk aprovohet. Ka u bën bazë të Po nuk po them që s'është bërë me paketën, po maketi është hap 1. Aplikimi në skenë është hap 2. Me kolegët Zana Ramadani dhe Arbenita Shala flasim për trofeun, si dhe menduam 2 medaljone për çmimin e 2 dhe të 3. Marrëdhënia me operatorët është e drejtë për drejtë, edhe pa ngatresa. Ata duhet prodhojnë me cilësi atë që ne kërkojmë. Ndryshe, marrëdhënia ndërpritet me njëherë, nuk ka kohë, festivali po vjen. Dhe kjo zgjati gati 2 deri në 3 muaj, deri sa mbretëm deri te mesi, ku në fund nuk ishte ajo që ka kërkum, fati që e gjetëm dhe një operator tjetër, një dizajner, që prej takimit të parë, ai e kuptoj që ka jemi të kërku, pra ajo është duft me punu me disa kallëpe, krejt vijat me qenë transparente. Kërkesat kanë qenë jashtëzakonisht të mëdhoja, së doshme qenë
so ma pak dukshme për kamerat, për televizionin, për vizitorët. Ndërsa konstruktivisht ajo ka dosht me u me qëndru, realisht me kry funksionin e vetë. Janë zgjedhur edhe deklaruar tani më 18 këngët finaliste. Festivali këngës ka një faqe zyrtare në webin e Radio Televizionit Kosovës dhe faqe në Facebook dhe Instagram. Kur në telefonin tim shoh emrin Florent, e di që vetëm diçka shumë e rëndësishme e detyron të telefonoj. Pyes veten, çka ka dash? Nuk është hera parë që një konkurent tërheket prej festivalit, as e fundit me siguri. Është normale, tërheken për çfarë do arsye, munden mu tërheke dhe gjatë garës, mrena garës, për çfarë do arsye. Ka qenë tu u këthy në vetur prej Lukovës, qatë nashta edhe kreta e stresi kur jetu vozit, nuk e nisha që në mendjen time kom kapacitet me umor, me krejt ndoshta vëmendjen, me krejt skenën e madhe që ky festival e jep. Edhe ja kom dërgu Florent Boshnjakut një mesazh që do më thonë kër e kom dërgu atë mesazh krejt ditën kom qenë kështu tu e hungër vetën për mërenda meje. E kom që mesajën kështu shumë formalisht, inderuar Florent me keqardhje, po të rejkë në për festivalit, nuk po jom në hapsinën mentale që me bu që të sen. Thjesht nuk më ka ardhë keq në kuptimin që e kemi lajmëruar dhe jemi përgatit. E nesër mja, erdhi, djeli lindi. Në sallën e filharmonisë, orkestra dhe big band fillojnë provat. Është ngrohtësia e parë që ndjejmë. Kur e kum dëgju provën e parë në pallat të Rinis, ku i kemi mbajt provat me komplet orkestrën, atyre ve zemra mu ka qetësu edhe ma shumë. Dhe normalisht që i kum pas edhe tre profesionist më rapat cilë kanë pas pjesën e dirigjimit e kanë pas orkestrën e dorën, ku në sensin e udhëheqës aty në njerëzve. Njerëz super profesionist, Valtoni, Alfredi dhe Doni, me të vërtet kanë punu me shumë përkushtim për me realizu ato që ka duhet me realizu për pjesën muzikore të festivalit. Dhe aty ne dëgjuam për herë të parë edhe këngët, aty filluam dashuroheshim me ata tinguj, me ato personazhe aty, dhe me ziprisja në mëngjes, pinim kafe në mëngjesit në radio dhe drejt në festival, i thoshim në festival zyres atje, dhe palatit i Rinis, do me thonë e ndrojma, nuk thoshim të palatit i Rinis, po përshkojmë të festivali. Besim Dina është prezantuesi i njohur i televizionit në Kosovë, u përmend që kur filloi të konceptojë festivalin. Askush më mirë se ai nuk e bënte të zotin e shtëpisë. Ka sens humori, e ka të pangatrushëm. Dina mund të zotronte skenën e madhe të një aktiviteti të këtyre për masave, dhe unë kisha nevojë për të. Edhe tha thujëm po për diçka, thash, për shkallë, thash hajt po. Thami u thesh festivalin, cilin festival më jo, më thash s'kam asnjë pretendim, s'dus më mi duru me bashkëpunu me njerëz tjerë që si njohë skenarët e huaja si pranoje, që si farsana. Jo, më tha po, edhe vendosëm që po, me ardhë. Mas ne kohë pas kohë, se kemi tu, po, kemi gati këta e për zgjedhëm skenografinë, e për zgjedhëm këta e për zgjedhëm fitusin, e këtë i kena ditë ma herët, për bëj e gore. Vendimi këtu bëhet show, i cili i kemi të përdojnë. Tani më, skema e tre netve të festivalit ishte në murë për tu vizualizuar. I ktheheshim shpesh për ta ndryshuar se cili nga ne, për ta përshtatur dhe për ta bërë më solide. Donim një festival solid. Të gjithë kishin filluar të ndjenin veten pak pjesë të festivalit ardhshëm. Të parit festival për radio-televizionin publik pas pavarësimit të vendit dhe shpërbërjes së plotë të Jugosllavisë. Gjithmonë e kemi menduar festivalin si një fest në zemër të kryeqytetit. Gjithnjë e kemi ditur se do të duhet të jetë një festë të rinjve.
Momenti më interesanti ishte kur një grup i madh nxënësve, mbaj mend që ishin nga PEA, ishin të parët të cilët erdhën në sallë dhe nuk e dinin fare se ku do të shkojnë. Të shoqëruar një pjesë të rrugës nga ne, filluan të t'i tregojmë se çfarë do të shohin. Inxhinieri realizues i skenës, Agimi, filloi të sjellë në sallën e djegur pjesët e para të skenës. Vetëm atë çast, filloi të kishte interes të dallueshëm të gjithëve për atë që pritej të ndodhte. Montimi i boka skenës ka qenë elementi i parë në cilin kemi punu. Fillimisht u montuam vertikalet, cilat i përforcuam në dysheme dhe në tribunat anësore, por shqecimi jon ka qenë të pjesa e si për me, me qenë se kishte një gjersi prej 32 metrave dhe duhet të ngrihej në një nalësi mbi 12.5 metra. Tri pjesët e të ashtu quajturës goje skenës po montoheshin me një aksion të precizionit të lartë. Puthitja ishte mbreslëndëse. Dhe skena ishte e madhe, si që kishim kërkuar që në fillim. Me automatizëm u desh, me njëherë fokusim e u përqëndru tek pjesa e klopave, që ishte pjesa më e vështire dhe pjesa më sfiduese në këtë projekt. 30 rotullime i ko, mjaftu shumë është. Brengën kryesore kishim të klopat, cilat duheshin të montoheshin, fillimisht konstruksioni bazë, e pasaj të mundsoj lëvizja tyre. Motorët cilët i kishin logarit të mundsoni lëvizjen e klopave, nuk funksionuan fillimisht, me qenë se pesha ishte shumë e rëndë edhe ishte pa mundur lëvizja tyre të bëj. Për këtë arsye u desh të porositeshin dy motor tjerë më të mdaj. Vështirësit kanë qenë kryesisht të që kjo pjesa ku ka pas me u bo ankerimi ose vendosja e skulpturës në vend. Dije që dimenzioni 5 metra nëse e thojmë është si me thonë dukatë të shtëpis. Në i pojë afroni afer asoj formë është, si me thonë, jemi vetëm 1/3 e asoj madhësie. Kjo ka kuptim vetëm kur hynë me punu, si me thonë, ose në ato forma, edhe vështirësi tjera janë në pjesa e bartjes së skulpturës, vendosjes në lokacion, si më thonë, ardhja dhe niveli i duhun i asaj, për në duhë gjithçka perfekti, gjithçka bukur. Kishim një droj që a do të realizohet. Tu e përcjell procesin e punës, gjithmonë me disa befasi, wow, sa e mirë po del, po gjithmonë me a drojën në vetë vete, a do të na funksionaj në fund. Dhe brengosesha nëse do të rëzoj portreti, a do të kishte ku burimi skulptori të riparante. Nëse klopat do të ju destabilizoj baza, a do të mrinte ajo pjesë të riparohej. Sala e madhe po vishej më në fund me pëlhurën e zezë rreth e rrotull. Besford Berisha po montonte platformën e drunjt të ulseve kryesore të salës. Sala, nëse zgaboj dikun, ka qenë rreth 60 metra e gjatë dhe kjo ka kriju një distancë të lartë që njerëzit ulën poshtë në nivel të parë s'kan mujtë me pa dhe është ardhë ideja ndërtimit të tribinave. Aja që ka qenë shumë e rëndësishme është që kemi punu shumë në siguri të eventit, jemi marë shumë të gjithë kam pas prioritet sigurinë me që ka qenë sale pa përdorën për ngjarje të tila për ma shumë se 15 dhe nuk është ditë se sa forëtësi ka sala.
Pas montimit të konstruksionit metalik, fillon kolaudimi i pajisjes për lëvizjen e klapave të mëdha dhe përpjekjes për t'i bashkuar në perfeksion dy pjesët e ndara të portretit, që është 5 metra i lartë, mu në qëndër të skenës. Kur hypa vetë në skenë, me thënë drejtën mu dridhën kombët flak, sepse aty e pash peshën dhe rëndësin e vetë skenografisë dhe vetë ngjarjes. Materialin fillestor, cilin e kemi mendu me e vendos paternin në ftyrën në portret, nuk përshtatej me qenë se portreti ishte në 3D dhe u desh që ta gjejmë një formë tjetër se si ta krijojmë paternin në ftyrë dhe të shtrihej mirë në portret. Zavendësimi u bë me pëlhur. Pëlhurën e dërguam te Kashi, i cili në formë kompjuterike e bëri skicën në pëlhur, por pastaj unë me Shqipën dhe disa studentet mia, cilat u ofruan vullnetarisht të punonin në festival, kemi fillu hapjen e gjitha vrimave në pëlhur, edhe ngjitjen e litarve, e cila mund të them që i gjithaj proces ka qenë handmade, është punu me dorë, është bërë custom made enkas për festivalin. Një ditë të diel, qëndroj i vetëm në mes të sallës Bosch për të kuptuar atë katraur në ndërtim, çfarë forme do të marri shpejt, me çfarë cilësie të lartë duhet bërë, kur ndjej se mbrapa meje qëndron një burr i ri me pantallona jeans dhe me kapele sportive në kokë. Nuk flet, mundohet kuptoj edhe ai çfarë ndodh përpara. Është ministri i kulturës Hajrulla Çeku. Definitivisht nuk ishte vizitë zyrtare, ishte një dëshirë për të parë se çka po ndodh aty në një perspektivë shumë personale, kisha me thonë. Edhe kujtimet me të kaluarën e Pallatit Rinis dhe sallës Djegun, por edhe ambicia për të transformu një hapsin mjaft problematike në skenë të festivalit, se duket në ngacmu në atë ditë për çku për të pasë deri ku kemi mri, dhe më besoj që ajo ka qenë dita kur unë në kam fitu një farë kështu komoditeti, një farë hatije që punë për ecin mirë dhe nuk do të kemi të lashe në netët finalit. Do të ajo që nuk e mendonim dot. Pëlhura merë flak. Ushtarët e Forcës Sigurisë Kosovës me seriozitetin e tyre kanë ardhur të njihen me skenën e për të folur rreth detyrës në natën e dytë të festivalit. Vreta një dritë shumë të vogël në distancë, nuk e di, nuk mund të identifikoj çka ishte ajo. Ula kokën dhe nuk mund besoja syve të mi dhe një moment e pashë që ishte zjarë. Është një zjarë i menjëhershëm, si për të na treguar se asgjë nuk është e përjashtuar plotësisht. Këtë herë, në pikpyetje serioze është një investim shumë i madh. Skena dhe vetë platea e festivalit. Për të shuar zjarin ndërhyjnë të gjithë ata që janë të pranishëm. Dhe nuk janë shumë. Zjarfiksit na thonë se nëse zjari do të kishte zgjatur edhe një minutë më shumë, fati i festivalit këngës dhe i vetë pallatit do të ishte vulosur për dreq. Intervenimi më i hershëm që kemi bën ne bashkë me gjithë pjesën e ekipës të Radio Televizionit Kosovës dhe gjithë punëtorëve që kanë qenë prezant aty, ka ndiku që mos me pas dëme. Dhe reagimi jonë ka qeni me njëherë shumë ku ju kena ofru ndim atyre punëtorëve të cilët ishin duke ndërtuar salën që të ndalin zjarin, sepse kem obligim edhe detyrë që ty ndimojmë të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës, sepse jem të trajnuar të reagojmë në rastet të tila. Adi Paraqitët është shumë i disponuar atë ditë, është lartë si për në plato dhe e bën një piruet në formën e balerinit dhe unë i afrohem edhe nuk di që shme ja kumtu. Edhe i thëmë dhe gjemë, këmë e tregu diçka që mundet me tinglu shumë tragjike, për nuk është ashtë serioze sa duket. Edhe i më thëtë, qërë ka ndodhën, i thëmë, u kalëm.
çka? Thon po nuk, veç pesë perde janë koll, nuk jam i koll gjithë. Është fik shpejt, është ri vendos perdet e reja në një kohë shumë shkurt mbrana ditës është kthy në gjendjen që ka qenë. Data 21 është pika e infleksionit. Para kësaj date lejoheshin të bëheshin gabime e rregullime të çastit. Pas kësaj date kërkohet saktësie plot dhe e padyshuar. Një fjalë goje për ta thënë. Gjithë kjo zona këtu që shefti është vendosur kot. Nuk e do Florenti. Nuk është kot. Nuk e do Florenti. Po ju. Po shiko çfarë ndodh për ju tash. E di çfarë ndodh për ju? Shiçar. Ju vetes ja lejoni që në këtë spektakël televiziv ju ta bëni këtë qef për qefin tuaj. Dhe nuk i, më fal, dhe një minutë më i qike mirë, dhe nuk i lejon tani ti televizionit, që ne për televizion po punojmë, që ta lexoj këtë nga pipa me televizive. Ika. Rutina. Javën e fundit të hanën e festivalit, ne jemi përballë me një situatë në të cilën unë e kom kuptu që karriket janë sjellë, ndërkaq për shenjëzim, ne nuk kemi pas as njohuri profesionale, as burime njerëzore për me bo atë shenjëzim. Patafir kolegë të Radio Kosovës, hajde nëse po mduhen në sallë. Dhe kam punu atë ditë në Mosgabofsha deri në ora 12 natës kur më janë lajmëru dhe më kanë thonë artë e krym shenjëzimin. Në zyrën e festivalit punojnë në mënyrë të pavarur disa grupe. Arta, Flora, Kika po përfundojnë Running Order, pra atë që do të ndodhë nga pipamja artistike e natës së parë. Arta numër 2 dhe kolegët e administratës po shkruajnë dhe vullosin ftesat e tre netve që duhet të bëhen gati e që janë printuar. Është një lëvizje gati mekanike e tyre, për pothuaj 8 orë. Konferenca për media tingëllon për fatin tim të keq e thatë dhe pa shumë entuziazëm. I vetmi njeri që rezaton qetësi të plot është Florent Bosnjaku. Atëherë kur kishim nevojë për diell, larg bregdetit mesdhetar dhe në një zonë tipike kontinentale në Kosovë, koha fillon të prishet. Solla nuk pikojke, solla rrjedhke. Në dy pika të cilat uji shkojke si ujvar, njëna prej të cilave ishte shumë afër skenës. Ne kemi përjetuar ditë atë pjesën kur ka pas vërshim, them, të në palat, normal që kam qenë njerë zakonisht e stresume. Kemi ndaj derivon atë natë për me i pa, me identifiku se ku janë. Një pjesë e stafit të palatit kanë qëndru gjatë tërë ditës në kulmin e palatit në mënyrë që të i mbyllin këto vrimat e reshjeve. Mos flasi pastaj për kamerat e cilësisë së lartë që sapo kanë ardhur bashkë me regjin lëvizëse 4 milion euroshe nga Mali i Zi. Por ajo çfarë më erdhi në mendje ishte që vetë drejtori i Radio Televizionit të Malit të Zi, kolegu im shumë i nderuar, Boris Saraunic, më kishte treguar që ata kanë blerë së fundmi Obi-Wan, pra autobusin e transmetimit të cilësisë më të lartë evropiane. Filluam pastaj bisedat me Borisin, i cili që në fillim shprehu gatishmërinë plot që ne ta bëjmë këtë. Dilëshin disot papritura gjatë procesit. Për shambull, ka qenë interesant importi i përkoshëm i pajisjeve që vinë prej shteteve t'jashtme në Kosovë. Kjo ka qenë bukur sfiduese për ne. Në momentin më vështirë kemi pasën provë generale. Nuk ka funksionu një sistem cilin e kumë kërku shumë ma herë. Për një arsy nuk ka funksionu. Dhe unë e kom picked up kohën edhe orarët edhe çdo sen. Edhe kur i ke, për shambull, në atë moment nuk funksionoj ke kur gjohur. Dhe në atë moment e më kanë ardhë 7 veta të më pytë, ka ardhë, kjo po të bënd të falja, kjo po të dënë mu të aku se ka një pytje, kjo e ka një pytje, kur ka me u bo kja pjesë, mu më shkeshi njerë, sepse sistemi kryesor, i cili e registrej ke komplet festivalin edhe lidhja kryesore, pra me thonë truni i sistemit të audios, nuk funksionoj ke. Kreta ja u deshke me u regullu, me u shiku edhe njëherë, një lidhja jashtëzakonisht komplekse. Për fatë mirë, u regullu mas 2 ore, edhe mas 2 ore kemi fillu me provën generale.
Natën e parë të festivalit e menduam si një ngjarje të plot, do me thënë se që fillon që nga red carpet. Shfaqja e parë, pastaj në festival dhe post festivalin në fund. Regjizori i segmentit të red carpet dhe producentët morën disa vendime jo të lehta në lidhje me organizimin. Pengesat e policisë u vendosën në mënyrë të tillë që i gjithë fluksi i publikut kalonte në zonën e tapetit të kuq. I caktum pikat, tri pikat të moderatorve. I kishim pikën ne, ku ishte Arbëri, me Diana, me Edin dhe Beharja. U munduam se cilin mësafir të mbojmë në të minutajin që të ketë dinamikën, në ritmin, të jetë jo më shumë se 2 minuta, 1 minutë e gjysë. Para shfaqjes, si që edhe ndodhë gjithmonë, kishte një kaos të bukur prapa skenës. Unë e njohat kaos, nuk ishë qetësojmë ati. Publiku po mbushte sallën. Siç kanë vepruar këto 35 vjetët e fundit, gjithmonë gjej një pikë vështrimi jo të dukshëm dhe përpiqem të kuptoj nëse publiku do të jetë i plot. Klapat e mëdha të skenës tashmë ishin mbyllur deri në çastin 0, kur do të fillojë të transmetohet sigla e programit dhe kur blerimi tekniku i skenës, të cilin e kam afër, do të shtyp në të njëjtën kohë butonat për hapjen e klapave. Edhe 7 minuta. 7 minuta biblike. Për shkak se skena është e mbyllur, unë nuk e shoh kanalin e thellë ku ato qëndronin më parë. Dhe bie si një plumb. Veç kur e pash Adi që murzu para syve të mia, aty mbeta i shokum, thash ka ndodhi. Ku urzu ky? Kishte qenë një farë hapësira aty që as unë vetë se kum pa. Atë moment, dhe drejtë me të rëgu se filmova për shkak se më dhimt. Ishte një rënje e të mërshme. Hapet skena e madhe, si skulptura e Giovanni Stracës, ndahet në dysh dhe përfundon pas ledit të skenës. Ne dëgjojmë nga mbrapa një tuartëritje të parë aprovuese. Ky çast, që mund të kishte qenë i ashpër për ne organizatorët në rast se do të kishim dështuar, pas afro 8 muajsh pune të etshme, kalon si një aprovim dhe mbështetje. Shikoja të gjithë ata që ishin ulur aty, kishin mbetur kështu të habitur, hapnin sytë çka shihnin duke u hapur. Nuk kishte ndjenjë më të madhe, njerëzore as profesionale, se sa të shohësh hapjen atyre dyrve magjike në atë figurën mes. Për mua ka qenë një mrekulli që se kisha besu që kishë dalë aq bukur deri në atë pikë. Kur filloj të hapej skena, ajo fytyrë, nuk e di që të kem përjetuar ndo njëherë emocion më të madhë. Dhe me thënë, ky ka qenë. E fillojmë shfaqen me një etyd koreografik për artistin e zakonshëm që bën art në metro. Është një këngë që dikur e patkënduar kantautori Renzo Arbore në festivalin e San Remos, titulohet Clarinetta. Ken Saliu sjell Muarem Çenën, melodit e këngëve qytetare të Kosovës. Italia, Italia, Italia në lullet e mija, Italia me burqet e saja. Në minutën e 5 të festivalit, posa filloj edhe kanga e parë, në base atërë kemi filluar të shikohemi me njëri tjetrin, apo ndohë kjo vërtet, apo jo. Alban Nimani e lë përkohësisht Jurin si antar dhe këndon këngën e njohur të grupit Gjurmët. Ndërsa Dafina Zeqiri si një star me orkestrën e madhe në një version live. Derën në kiqe, se ti tim, me mbrën qe. Tash e gjithë trupa e transmetimit ton ka vetëm 15 minuta të përgatitet për segmentin televiziv e radiofonik post festival. I kisha 15 minuta kohë që bashkë me moderatorin që ka qenë Alketa, ti sistemojmë 6 mysafir, apo 7 sa kanë qenë atën e parë, ti vendosim, kja u bëjmë ndryshimin, ti vendosim kamera të rënda që ishim ka 50 kile për mi bajt, dhe ishim në kohë dhe fillum
do thot realizimin e post-festivalit. Natën e prezanton përfaqësuesja e parë shqiptarëve në Eurosong, Anjeza Shahidi. Natën e dytë, sjellim në skenë një duet të interpretuar 51 vjet më parë në Rai. Atje ishte kënduar nga dy diva të muzikës italiane, Mina dhe Milva, kanë kënduar vetëm një herë së bashku. Kënga është një gospel dhe i dedikohet njeriu që nuk dorëzohet kur, i dedikohet Kosovës. Sikur kur merë frym fail, edhe pas e lëshon frymën, edhe thë u kry me sukses. Kemi dalë shumë krenar nga ajo salë. Mbrëmja mbyllet me një performancë elegante nga artisti Shpadeda. Ai sjell në skenë një krijim të shkrimtarit, artistit dhe aktivistit Jusuf Gërvalla, të cilit agjent të shërbimeve të fshehta i kanë bërë atentat në Gjermani në vitet 80. Se nazuri vishta, valet mulloj bora, fushës ljullet ra. Mbrëmja finale sjell në skenë si prezantuese aktoren dhe këngëtaren shpërthyse Edona Reshitaj. E një skenë. E do skenë dhe e dominon plotësisht. Di vetëm që do të këndoj një version smooth jazz të një këngë popullore. Nuk na ka treguar për vazhdimin e performancës. Sto vjen ke qau i vi Bopika e pare fustanit që mena isha performanca që lidhet dhe që e lojmë në montaj që e lidhim, ajo mu ka kujtu një ditë për para të flejt prej brengosjes, prej stresit, prej përgjegjësis, të mendu qka me bodi, qka për mës me dalën e prej vetë vetës, po me pas e donën aty 100%. Edhe kemi dalën me donën, kemi qenë takim, edhe kemi diskutu se qka si, ajo e kishte kongën të cilin e këndoj. Mirë po më ndihë këmë folë me Visari, Misar Kuqin, cili e ka orkestru atë kongë, ka bonë mënyrën fantastike. Këmë bisedu me to që me rritë. Hala, vazhdoj me taku njerëz në rrugë, edhe me ardhë me më folë, inkas më ma përmenë në mënyrë të veçantë të festivalin. Unë jam shumë i lumtur që në skenë tani do të vinë Shqipe Kamberi dhe Rutina Gjaferi. Sepse është frymarrje, është frymarrje. Është frymarrje, spektakli është frymarrje. Do ndryshohet një pjesë, do ta shpe... Ti, në qovë se më vjen mua deri këtu, më falë vetëm më thuaj ku ti vendos kamera dhe unë jam dakord. Po nuk e ka lidhë, nuk jam i mërzit, se më trajtoni si të çmendur. Jo, unë si jam i mërzitur prej, unë kam regjizori dhe... Ti e i mërzitur? Jo, jam i mërzitur, për nuk jam i të mërzitur. Jo, veç me, oj, Rudi, që të një kje. Po e kemi kur, po ne kjo është përplasja jone e fundit që duhet ndodhte patjetër. Kjo është përplasja para se të lavdërohemi moj, që ke mirë, po nuk kam ku vendos kamerat. E unë, shqetësimi im, shqetësimi yt është dekori, shqetësimi im është spektakli. Ne merim vin e fundit që kemi menu ledin e fundit dhe shkoj me tre vijat ledit. Me tre dhe e ke jaku e ke një këtu, një, dy, një, tre. Për gjithë procesin edhe në për çka kemi kalu, unë me bindje të plotë them se meritat kryesore i takojnë Adi Krastës për suksesin e festivalit. Këtë gjithë thëmë sëtë, me qenë se jam e relaksume edhe këmë reflektu, por
këtë vlerësim, këtë mendim, nuk e kisha dhonë disa ditë para ose mbas festivalit. Jemi jashtëzakonisht të lumtur që më në fund u kurorëzua edhe ky projekt, edhe po shpresoj që edhe sonë të keni me kalu shumë mirë, edhe thjesht me u knaqë. Abe u ba! Qëllimi është që të rritet dhe më shumë cilësia niveli, pasaj nëse do të kemi fatin të pranomi për, në Eurovision për të qenë si mësafer pjesë marës, në kuptimin garus, po mendoj, atëre mendoj që do të rritet niveli garus. Pas dëgjimit të 10 këngëve superfinaliste, përgatitet pjesa e shfaqjes që zakonisht realizohet ndërkohë kur juria merë vendimin. I pari vjen në skenë aktori i dashur për publikun shqiptar, Timo Floko. Faleminderit. Ne flasim në skenë për suksesin, famën, vendlindjen e tij, Pejën. Flasim për rolet epike dhe i kërkojmë të na dhurojë një moment epik. Ai është në qendër të skenës, reciton O Flamu Shkap, të cilin e ka shkruar më shumë se 100 vjet më parë ish kryeministri, prift ortodoks i Shqipërisë, sapo pavarësuar nga perandoria otomane, një emër i madh i mzot Fan Luli. Lagur me lot, djegur me flag, flamur i kuq, flamur i zi. Aktorin e dashur Enver Petrovci reciton në një etyd për sindromin e kohës që jetojmë, inteligencë artificiale dhe vetmi e moshave të treta. Arsys kanë, por mua më duket se aty janë, vetëm që të na plasin zemrën. Aktoria që shfaqet pa folur për të treguar fuqinë e neglizhencës, është e bija e tij, gjithashtu aktore, Vanessa Petrovci. Ju ruen, se paku të më këndojnë yni zot, ose të më thonë, jeton kotë. Salla ngrin. Gjithkush e ndjen veten në një mënyrë në një tjetër pjesë të kësaj mizanskene. Shqipnia është e keqe, më kanë thonë, më thonë. Shqipnia është shumë e mirë, më kanë thonë, mos më thonë. Kolegut Besim Dina i kërkoj në skenë të mbaj aktivitetin televiziv për 4 minuta. Ai, elegant, por edhe trim, bën një monolog që godet fort. Në lidhje me komplikimet që sjell sot fjala e lirë edhe sa e vështirë është jesh i besueshëm, fuqia e censurës dhe autocensurës, është ulur në skenë, por nuk flet. Kënga shqipe është dritë perëndie. Kanë thonë, mos më thonë.
nuk ka sken të zgjedhur dhe as kohë të zgjedhur për të folur për lirinë e shprehjes e të mendimit. Kosova më shumë se shumë vende në botën e sotme e di dhe e vlerëson këtë. E mos vafon. Shumë muaj më parë kemi dashur të bashkojmë në skenë të rinj nga Tirana dhe Prishtina për të shoqëruar një performancë të këngëtares së dashur Irma Livova, që do të sjellë një këngë festivalesh, të kënduar nga Vaçezela. Më sjell ndërmend kjo një vallëzim të një malësori shqiptar në filmin e realizmit socialist Rrugë të Bardhë. Niku dhe Dritoni, dy koreograf, na ndihmojnë që në një ambient në sallën e rinis të realizohet koreografia. E regjistrojmë me telefon dhe ja dërgojmë me WhatsApp nxënësve të gjimnazit Sami Frashëri në Tiranë. Ata duhet ta mësojnë shumë shpejt. Nisën në 6 të mëngjesit, natën finale, bëjnë 300 kilometra, shokët e tyre të Prishtinës i presin në skenë. Çmimi i parë është çmimi i orkestrës, një orkestër e jashtëzakonshme. Të talentuar, profesional, të ndjeshëm, i kanë dhënë shfaqjes tonë një hijeshi të plot. Unë i njoh shumë mirë këta njerëz, i kam miq, Kosova nuk ka shumë e madhe. Këta janë njerëz më të mirë që i kemi. Djaloshit që ka vendosur aparatet për shpërthimin e letrave të vogla të Arta, i them, shpërthej kur të vi momenti i çmimit të parë. Unë nënkuptoj çmimin e parë të festivalit si çmimi më i rëndësishëm që jepet në fund. Po me shqipen e mrekullueshme e formuloj të shpërthehen në momentin e ndarjes së çmimit të parë. Ai e kupton? Çmimi i parë në radhë. Dhe në momentin ku shpërthyen konfeti në tek ndarja e çmimeve të orkestrës, e di që ka vrapur Rudit e unë e taj dhe qka ndodhe, asë njëri nuk ishim përgjigje. Djali që do t'hidhë të konfetit ke ngatruar, nuk po jepnin çmimin e parë. Pasta Ljoshka. Tani po të ketë mundësi urgentisht me vetur të vëndi ku ke konfetit të vinë të tjerat që do vinë në momentin e fundit, me vrap me vetur të RTK-s, drejtor, nisa urgent. Nuk e di më ta përshkru atë ulorim, atë bërtim, atë emocion, sepse ndikoj edhe në transmitim. Ndikoj edhe të Adi, që me një moment edhe pas transmitimit i thash që mu duk që u vrejke Adi që është shumë nervoz edhe në skenë. Kolego Jon ka qenë qaq i stresuar që nuk ka mujt me gjetë, do me thonë, shoferin, po ka vazhdu vetë. Ka qenë një pjesë shumë e vogël kohore, do me zdi 4-5 minuta në ashta maksimume, ku a ka mujtë me shku mi marë letrat, mu këthy. O, di t'u lidhë, di qka, i murë krejt qmimet, për veti krejt do i kemi nda vetë. Ama këtë e për lezet, se këtë e për fanit. O, di po thotë, kush do t'jetë fituës i festivalit? Okej, okay, thash, do me thonë. Angus Date, ose unë ose ti pas keme fitu këtu, okej, okay, s'tash përshu e qa po ndodhë, edhe në fund ka i momenti, tën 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 tën, dhe në fitu asë është, lo fazoni, edhe më ndenjë, wow, ka ajo konga e orkestrës që ashtu e buoni krejt ma triumfante si ndjenjë, dhe më thunë qatë moment. Kur e shoh që skenat, pamjet kanë qenë me një festival që është arritun, edhe une aty jëmë si fitus, edhe kena mëri me bu diçka spektakulare që kena bu ketë shtetin krenar, ketë popullin krenar, po është thjesht ndjenjë fantastike, është ndjenjë krenaris, sa një paharushëm moment në karjerën tem, një jetën tem, që thjesht një prej highlightave tjetës tem. Thank you.
Thank you.